Në një botë që shpesher na kërkon të jemi të fortë, jemi në lëvizje, të jemi në dispozicion, të jemi të përkushtuar, ka një nevojë për tek kësaj që ne të gjithë besoj e neglizhojmë. Bëhet fjalë për rikthimin e vetja, për të parë veten, për brëndësinë e vetes tonë, për ta shëruar shpirtin. Po. A mund të shërojmë veten? Ka disa mënyra shërimi. Kur kemi një sëmundje, kur jemi të lodhur, përdorim medikamente të ndryshme, por nuk e kthejmë ndonjëherë syrin tek plaga shpirtërore, tek shërimi vetes brenda nesh. E ftuara sot më është një gruaj që e doni shumë, sepse ajo frymëzon me praninë e saj, me qetësinë e saj, me thellësinë e saj. Është Amadea Stefa, një emër që lidhet me energjinë shpirtërore. Kënaqësi që rivjen në rrezën tonë. Faleminderit. Faleminderit shumë, Amadea. Ke disa ditë, disa kohë në Shqipëri, je ambasadore paqes edhe në Austri, nominuar me shumë çmime dhe e njohur për këto evente transformuese që lidhen me energjinë tonë të brendshme. Dhe duke qenë se ke dhe vetë një energji të tillë që e rrezaton në rrethin tënd, këto ditë të kam parë të rrethuar me shumë njerëz që duan të transformojnë veten e tyre. Rreth të parë të shkojnë brenda vetes së tyre, sepse dihet që ajo forca më e madhe nuk është jashtë nesh, është brenda nesh. Pse është kaq shumë e rëndësishme të flitet sot për energjinë e shpirtit? Sepse mund të punojmë në mënyrë preventive. Në mënyrë që të tjerët mos të kalojnë nga emocione të rënda në psiqik nganjëherë në depresion, në panik, ose dhe stresin si ta menaxhojmë. Sepse shumica e botës, po thuaj se 90% janë duke kaluar në një stres ndoshta jo të bukur, dhe që janë duke bërë vetvetes tyre, jetën e tyre të vështirë. Dhe ne kemi mundësi nëpërmjet lidhjes në zemër dhe në shpirtin tonë, që atë stres, edhe pse ekziston, sepse ekziston, ndoshta është shumë i vështirë ta menaxhojmë nga ana e thamon normal e jetës, kemi mundësi të paktën në qoftë se ne lidhemi me vetveten tonë, më thellë, që ai stres nuk të vinë 100%, mund të vinë 50%. Dhe aq më shumë që ne punojmë me vetveten tonë është diçka shumë e bukur, sepse ai stres më vjen 10%. Po. Atëherë thu, wow, nuk e ndjej më stresin. Pra, nuk e ndjej më atë emocion. Por mënyra se si e menaxhojmë atë ndryshon nga njëri. Ndryshon, edhe kuptohet që është një punë me vetvete. E them në fillim, për shembull, disa persona thonë, wow, nuk e ndjej vetveten, nuk e ndjej zemrën, ndoshta nuk e ndjej shpirtin, nuk e di se çfarë është shpirti e para, se shumë vetas nuk e kanë idenë. Por nëse lidhesh me vetveten më thellë, më të vërtetë nëpërmjet meditimit ose disa praktikave shumë të bukura, shumë të thjeshta, njerëzit arrin vetë që emocionet të balancohet, ankthi, frika, depresioni, panikut, wow, mes disa sekondave, thosh, wow, e ula vetë. Do ne është ajo shprehja e bukur, kemi fuqinë të transformojmë çdo lloj aspekti në jetën tonë. Duke filluar edhe nga marrëdhëniet, edhe nga sëmundjet dhe tjetra dhe nga financat. Sepse ne jemi manifestues në mënyrë të pavetëdijshme. Është ai ligji Pumarangut i thojmë ne, në qoftë se ne nisim një mesazh jo të bukur dikujt tjetër, ai do të na kthehet edhe ne. Ndoshta jo për të njëjtin person, por për një person komplet të ndryshëm, që ti ndoshta as nuk e pret. Pra, mos bëjmë keq sepse do të marrim mbrapsht atë që... Nuk duhet bëjmë keq. Edhe thjesht ose është një mendim, një fjalë, sepse ne shqiptarë shpesh e kanë vënë re që flasim shumë njëri për tjetrin. I thojmë flasim mbrapa shpine. Shkon e pin kafe, e merr gjysën e kumshive në përgoj. Mos sa bëni këtë gjë, sepse në mënyrë automatike, ajo energji që ne flasim për të tjerë do të na flasim për ne. Dhe patjetër na vjen keq. Si, patjetër, kur na flasim për ato që ne nuk duam, patjetër që na vjen keq, pavarësisht se nuk e kuptojmë që ne flasim për të tjerët. Si e ke gjetur rrethin shoqëror shqiptar përsa i takon stresit, përsa i takon energjisë, duke e krahasuar me aty ku ti jeton, për shembull? Kemi diferenca të mëdha në mënyrën se si e menaxhojmë stresin, sa të stresuar jemi ne me popujt e tjerë? Atëherë, në Austri dhe në vende të tjera, mëson kam shetit buhegi me thënë drejtën në përbot, shumica e menaxhojnë stresin nëpërmjet qefit, nëpërmjet një lidhje me natyrën. Për shembull, në Austri ne ecim në natyrë çdo javë, minimumi një herë. Domethënë të gjithë prindërit i shikojnë me fëmijët që o i majnë hopa, o kanë do mënyrat e tyre se si i marrin, ose përpara kur janë shumë të vegjël dhe ecin dhe shkojnë nëpër male, bëjnë alpinizëm. Domethënë, o në liçen o në mal.
të tjerë shkojnë në det, për shembull italianët e kanë në det, do kanë atë lidhjen tjetër, do se cili popull ka atë lidhjet e veta që ta lënë atë stresin në natyrë, dhe kjo është ajo lidhja e parë numër 1. Nëse ne nuk e bëjmë as këtë, domethënë kemi një mungesë. Unë shikoj këtu në Tiranë dhe në Shqipëri që ne i kemi mundësitë, sepse kemi detin, nuk e kemi shumë larg. Kemi natyrën, kemi malin. Kemi natyrën, por nga që jeta është kaq e mbytur me programe që në mëngjes deri në darkë, pothuajse shumë pak veta mund ta bëjnë atë gjë, ndoshta në fundjavë mund të shkojnë një ditë, një të diel për shembull, dhe ajo është një fillim i herë. Nëse ne nuk kena mundësi ta bëjmë këtë gjë, atë ne mund ta bëjmë në shtëpi. Dhe një ndër mënyrat që ne në Europë kemi filluar dhe në Angli që është shumë e zhvilluar, është çdo gjë ti e bën nëpërmjet muzikës. Dëgjon një muzikë të bukur edhe nëpërmjet punës, mes të punës. E lën punën 3-4 orë që ke punuar dhe e ke shikuar që wow tani stop dhe ndiqon diçka të bukur. Një muzikë qetësuese, jo një muzikë që të bën bum bum bum, i thënë personave sepse ajo nuk të qetëson, është komplet e kundërta. Domethënë edhe një herë truri duhet fuhet në punë, ne na duhet të qetësojmë mendjen. Momentin që mendja qetësohet zemra. Momentin që qetësohet zemra, atëherë qetësohet shpirti dhe të gjithë trupi jon, qenia jon. Dhe atëherë kur qetësohemi, kemi mundësi që të kemi në mbas dite punën shumë më mirë, me rezultat. Nuk kemi të lodhur. Eventi që të tholli këtë herë në Tiranë është një event që edhe nga mënyra se si ti e kishe organizuar, ishte shumë e veçantë, por edhe pyetja që shtron është a mund të shërojmë shpirtin. Pse është e rëndësishme sot të shërohet shpirti dhe si e kuptojmë që shpirti ynë është jo në formën e duhur, i sëmur, le të themi, ose i coptuar. Sepse shpirti jon është si ai kompjuter që regjistron datat. Dhe nuk e di se që ka ajo karta, i vëmë ato kartat ne që regjistrojmë ka njëherë ato fotot, ato gjërat ekstra. Domethënë, shpirti mban, regjistron, mbledh të gjitha kujtimet që në bark të nënës, e deri tani, e gjithë e kaluara jon, shpirti jon e ka marrë. Nëse ka parë persona që janë duke u grindur, e ka marrë. Shamatat i ka marrë. Njerëzit që nuk na dojnë, edhe pse ai shpirt domethënë nuk e ndjejnë domethënë nga ana sepse ndoshta as nuk është prezent, shpirti din çdo gjë, që dikush ka fol keq për ty, që dikush nuk merret, nuk mendon diçka të mirë për ty. Dhe i merr akumulon, dhe kur vjen momenti dikur e thot, "Oh, stop, shpërthen." Dhe shpërthen në mënyrat ndoshta krejt që tjerat thot, "Wow, në sëmundje, në emocione", dhe ja jep trupit ton atë ndikimin. Prandaj duhet gjithmonë shpirti së pari të shërohet, sepse janë rrënjët e pemës. Në qoftë se ne nuk kemi rrënjë të forta në pemë, atëherë ajo pemë do të lëkundet me çdo lloj ere të fortë dhe do të rrëzohet një ditë. Si shumë njerëz fatkeqësisht me kalimin e viteve rrëzohen, thonë nuk mundem më, o kalojnë në një smundje ose kalojnë në diçka tjetër. Rëndësia është që ne të punojmë me shpirtin, që ta lëmë këtë pemën e jetës tonë dhe këtë trup që kemi në formë të bukur, që të mesim të rinj. Nuk kemi nevojë të plakemi shpejt. Edhe plakja është një proces sepse tregon që shpirti është i lodhur. Sepse nëse ne kena shpirtin e fortë, nuk plakemi shpejt. Kështu ne në terma të përgjithshme, pa e kuptuar mirë, kemi këto shprehje që më plase shpirtin, apo populli përdor fjalët ose shprehje të ndryshme popullore që kanë bazë shpirtin. Pa e ditur çfarë është ai dhe pa e ditur se çfarë marrëdhënie duhet kemi dhe kemi realisht ne me shpirtin ton. Është e vërtetë dhe prandaj unë i them gjithë njerëzve që i takojnë jetën time, lidhu me shpirtin. Ato si të lidhem? Foli. Foli sikur i duke folur vetvetes në pasqyrë. Shpirti duket si ti, është i çik më i bukur. Rrezaton më shumë dritë dhe ti thua shpirtit, shpirti im të dua shumë. Mirëmëngjes. Të lutem ec me mua këtë ditë, më mbro, më ndihmo. Që së bashku të lëshojmë ato temat, ato emocione, ato blokadat që kemi marrë, sfidat, ti kthejmë dal nga dal në qetësi me dashuri. Sepse dashuria është ai komponenti që ne po japim vetvetes dashuri, edhe ajo, si më thënë si instancë që jeton brenda nesh, sepse shpirti nuk është jashtë nesh, është brenda nesh, atëherë mundohet që të shërojnë brenda teje. Nëse ne kemi probleme me mëlçin, foli me shpirtit. O shpirti më ndihmo ta pastroj çik mëlçin se kam hëngur shumë rënd.
mbrëm. Edhe shpirti ka fuqin që thotë, okej, ta shikoj një herë, sa undër ke hëngër, dhe më të ndihmon edhe gjatë natës kur ti duke fjetur. Në këtë mënyrë ne krijojmë atë kontaktin që kemi humbur ose lidhjen që kemi humbur me veten tonë apo jo. Kemi humbur me vite. Si dallon ti Amadea një person që ka humbur kontaktin me veten? E dalloj sepse shumë gjëra nuk i realizohen në jetë. Kanë sfide të tmerrshme, i them shumë të forta, dhe akoma nuk e kanë kuptuar që ato sfide janë thjesht përmësim. Që janë duke u dhënë nga kjo instancë që hej, zgjoju, ti nuk i duke ecur në rrugën e drejtë. Në qoftë se unë rri e xam 10 orë në këtë mënyrë, tani se jam ulur, unë do të kem dhimbje shpine në darkë. Edhe ti e njëjta gjë, nëse ti rrin gjithmonë kështu e xam, do të kesh dhimbje shpine në darkë. Dikur shpirti do të të tregojnë, hej, tu ti nuk je në rregull. Domethënë, mundohu të rish drejt. Mundohu të, mase të kesh kryer për shembull intervistën, të hapësh një çik kraharorin, të bësh një çik do ushtrime që të çlirohesh i fije nga trupi. Domethënë, ne nëse nuk e ndëgjojmë këtë zërin e brendshëm që ne i thëmë intuitën e brendshme ose zërin poshtë barkut ton, atë nuk ecim rrugë të drejtë. Dhe shikojmë personat. Personat që nuk është mirë pra të dëgjojmë intuitën në rastet. Duhet ta dëgjosh intuitën e brendshme. Dhe ta zbatosh. Se shumë vejta ndëgjojnë, por nuk e zbatojnë. Nuk e zbatojnë. Ne mund ta dëgjojmë, por nuk e zbatojnë. A gabon ndonjëherë intuita jon? E themi pse dëgjova ose pse rodha, apo gjithmonë e pagabueshme, gjithmonë e drejtë dhe duhet të ndjekim gjithmonë zemrën. Me thënë të drejtën varet se si je ti në atë moment, se si është ai person në atë moment. Nëse ti je me të vërtetë ndëgjon atë intuitë që të thotë, "Hey, shko djathtas", më shko djathtas, ka një qëllim. Ose bëre këtë gjë. Merre këtë person në telefon, merre. Janë disa intuita që me të vërtetë tjerë të thënë, wow, kur e kam bërë këtë gjë, me të vërtetë më ka thënë personi, si e ditë ti që më ke marrë në telefon, se unë kam mendu për ty, që ne thëmë déjà vu. Sepse shpirti din më shumë se sa mendja jon, logjika jon, dhe nëse ne ndjekum, ne vetëm përfitim kemi. Ka njerëz që janë të ndrydhur, që e ndrydhin shpirtin, që nuk bëjnë gjërat që shpirti i do, intuita i do. Çfarë pasojash kanë këta njerëz, këta individ? Që nuk arrin dot të kënaqen e të dëgjojnë atë që ju përmendët. Me thënë të drejtën, shumica atyre kalojnë në emocione dhe në sfida shumë të forta. Disa kalojnë në depresion, disa kalojnë në sëmundje, në kancer. Për shembull, kanceri është një prej sëmundjeve që vjen si rrjedhoj, sepse ne nuk dëgjojmë vetveten. Dhe inflamacioni në trup tregon që ajo energji që është akumuluar është tepër. Sidomos për ne femrat, që mbajmë, nuk e ndëgjojmë atë zërin e bëgjë, hej, fol, shpërthe, trego. Është ajo që ne themi, që i ka mbajt shumë gjëra për brenda, nuk është hapur, nuk i ka komunikuar me dikë, dhe duke mbajtur atë stresin, atë energjinë brenda vete, sigurisht që ka dëmtuar dhe ka sjellë në një fazë të tillë të rëndë fizike tashmë, jo vetëm shpirtërore. Ajo është instanca e fundit, domethënë që trupi kur e manifeston trupi, manifestohet edhe në parë, financat e personat. Në është një manifestim. Çdo gjë materie që ne prekim është manifestim. Më çdo gjë që është manifestuar që nuk është e mirë, tregon që këtu diku gjatë kësaj rruge, i them kësaj udhëtimi, nuk kemi qenë rregull. Domethënë, nga mesazhi i shpirtit, informacioni, se shpirti është informacion, informacioni i bukur i pastër, të shkon në zemrë, dhe nëse zemra dhe mendja jo nuk e kanë përpunuar akoma, sepse mendja ka egon. Thotë, jo, me pse ta marrë telefonun, të marrin e mu për para në telefon. E di me shkina shvejt në shqiptar. Jo, 2 herë ka marrën të marrin a i tani. Po jo, me këti kur e keti intuitën që të thotë, merre, mos rrit diskuto, analizo. Sepse analiza i tregon egon e personit. Kjo është ajo, dhe më thënë, egoja thonë është një shprehje shumë e bukur indiane, është armiku numër 1 i njerëzimit, sepse ne duam, ne krahasojmë. Jo vetëm i shpirtit, por në gjithë. Jo, egoja e njerëzimit është më shumë e mendjes, sepse ne analizojmë gjërat. Ne të gjithë njohim disa shërime, pra ne shërohemi përmes ilaçeve, mënyrave alternative, kush zgjedh të përdori, le themi, erzat, bimët medicinale, dikush medikamentet, pra për të shëruar anën tonë fizike kur jemi të sëmurë. Por ende në shoqërinë tonë, ende nuk është e njohur, ndoshta përmes jush, përmes eventeve transformuese që u sill një herë pas here, sillim këtë konceptin e ri të shërimit të shpirtit. Sa e kanë përqafuar, le të themi, njerëzit këtu në Shqipëri këtë teknikë? Pra, sa duan realisht njerëzit dhe sa të interesuar janë të shërojnë edhe shpirtin? Me të drejtën shumë interes ka, jo vetëm nga ana shqiptare, nga ana Kosovës, Maqedonisë, kudo, në të gjithë botën.
Rëndësi ka që ne duhet ta kuptojmë një gjë si shqiptar, sepse raca shqiptare është shumë racë inteligjente, i kap gjëra shumë shpejt. Por kalojnë një çik në dembelizëm. Domethënë, ka prej atyre që thonë, wow, e zbatoj çdo ditë. Janë shumë të përpikt. Por nuk e kanë atë, i themun, atë vullnetin, sepse e kanë për shembull raca austriake, gjermane. Ato kur e marrin përsipër, ato dalin çdo ditë e bëjnë vrap. Moj tjetë shi, tjetë borë, imagina në borë të dalësh të bësh vrap. Thuja një shqiptar i delti në borë, a i talë, thot i në Terezi, thot ti, i këmë thot se më mërdas. Është e njëjta gjë dhe me meditimin dhe me praktikat. Qose ti nuk e bën çdo ditë meditimin, dhe këtë nuk kena nevojë të dalim në borë, as në shi, ki mundësi ku do ta bësh, në punë, në zyrë, në shtëpi, që kur qosh në mëngjes 5 minuta të marrësh për vetveten tënde, ose kur kthehesh në darkë, para se të bish në gjumë, thënë 5 minuta. Edhe ato 5 minuta nëse ti nuk e ke kohë, atëherë më fal. Sa mirë marr kohën për të larë dhëmbët. Po janë përfituese, nëse këto janë kaq përfituese më shumë se sa të lësh dhëmbët. Në këto 5 minutshin që ja po e themi dhe po e rekomandojmë, çfarë duhet i themi vetes çdo ditë? Si mund ta nisim? Për dikë që është duke na ndjekur se ndoshta këto terapit apo le themi energjia e grupit e bën më mirë punën, kur jemi në grupe dhe ky proces i shërimit personal është më efikas. Por ndoshta kur jemi vetëm, disa këshilla që mund t'i themi publikut. Unë do të bëja një këshill në mëngjes. Së pari, frymëmarrja dhe vizualizimi. Të mbyllni syt, mund ta bëjmë edhe tani me ju së bashku, të gjithë kudo që jeni. Thjesht mbylli syt. Dhe nëse ke dëshirë, mund të marrësh 5 gishtat. 5 gishtat janë simboli i çdo elementi dhe çdo organi kryesor dhe të sistemeve. Dhe në çdo gisht simbolizon një element, prandaj edhe 5 si 5 yje. Pak a shumë 5 cepa ka ylli, e njëjta gjë edhe 5 elementet. Ndërkohë është rastësisht me unaza që ti mban në gishtin e zemrës apo? Jo, nuk më binte këtu më, se jam. Okej, thashë mos kishte ndonjë kuptim se tani energjia, universi, të gjitha këto duhet shpjeguar. Edhe interesant, njëjtën gjë dhe partneri tim nuk i binte më këtu, na ka ardhur të dyve këtu. E kemi bler, kur kemi qenë në Greqi, kur ishin gishtat i çik të ajntur nga nxehtit, dhe na bite këtu në fillim. Më vonë, kur arritëm në Austri, nuk na ardhi. E keni të dy aty. Por kjo është zemra. Gishti i mesit është zemra, qarkullimi i gjakut, tensioni për shembull. Në qoftë se ne marrim të 5 gishtat, dhe ti me këtë dorën tjetër e rrumbullakon të pestat, po një qik fort, jo kështu lehtë, si më thënë, aha, si më qenë, e bën një qik fort, pak a shumë 80% të forcës tënde, dhe i vendos poshtë barkut. E vendos këtë poshtë, krejt kollaj. Dhe mbyll syt, dhe thuaj, rilidhem tani me të gjithë organet e mia. Dhe i jap dashuri të gjithë organeve. Dhe ti nëse njeh për shembull, din që ke një organ që nuk është mirë, për shembull dikush ka probleme me sistemin e frymëmarrjes, sepse ka grip, ka kaluar gripin, thuaj i jap dritën dhe dashurinë sistemit frymëmarrjes, mushkërive, bronkeve, dhe mundohesh të vizualizosh sikur i duke sjellur një dritë të artë, një diell në krahror. Dhe thuaj shpirtit tënd, zemrës tënde, shpirti im, zemra ime, më ndihmo sot që të forcohem, të shërohem, të shëroj ato organe, ato sisteme që ka nevojë sot për mua. Të rikthehen dhe një herë ashtu siç kam qenë fëmijë i vogël, plot shëndet. Të forcoj sistemin imunitar. Edhe të forcojmë mbrojtjen, sepse nganjëherë kemi nevojë për mbrojtje, që mendimet negative të personave mos të vinë tek unë. Të forcojmë mbrojtjen edhe të jashtme dhe të brendshme. I them ne është një dritë që rrezaton edhe jashtë trupit tënd, që të mbron si një diell. Dhe thuaj kjo dritë shtohet, shtohet. Ky është hapi i parë. Që të flasësh me vetvete. Dhe hapi i dytë ti merr frymë, e mbush barkun dhe e mban për disa sekonda, 5 deri në 8 sekonda, aq më shumë, aq më gjatë, aq më mirë. Dhe e mban dhe e lëshon. Mund ta lëshosh nëpërmjet gojës, është më kollaj, e merr edhe një herë frymë. Këtë gjë e bën 3 herë. E mban, e mbush trupin tënd me dritë, dhe lëshon blokadat nëpërmjet shfryrjes.
thullshoj, ato që nuk më duhet më. Kam pas stres me fëmijët, për shembull, ose me partnerin ka njerë jemi grindur. Dhe lëshon, basi e kim bajtur disa sekonda. Këtë gjë mund të bësh edhe gjatë ditës dhe hap syt dal nga dal dhe vën rejnë që ndihem më i qetë. Ka ndodhur diçka brenda meje. Këtë në mëngjes, mund të bësh edhe gjatë ditës, kur e shikon që ke fillu stresi, puna, tensioni, migrena për disa persona i shkon sipër, edhe sepse migrena dhe shumë sëmundje ndodh sepse ka shumë energji që akumulohen nga stresi, nga mendimet e shumta, që duhen të ulen poshtë. Ka rëndësi nëse këto i mendojmë apo duhet i themi? Fjala e thënë është më e fuqishme apo e menduar? Nëse e thua është më bukur, nëse ti ke persona afër teje, të lutem mos e thuaj, e thua në mendje. Është e njëjta gjë. Domethënë, nëse je në punë, për shembull, kam bërë punë, ose shpesh kam shkuar në banjo, ku kam qenë menaxhere, se nuk doja, dhe shkosha në banjo edhe bësha vetëm fuqinë e frymarrjes, që është një ndër fuqi shëruese më të forta. Masha frym dhe lëshoja frymen. Dhe çdo energji që kisha sipër thosha e ulsha poshtë. Sepse kur kemi mungesë këtu poshtë, atëherë sëmuremi, sepse këtu është baza, është një qendër që quhet qendër energjetike, dantjeni i poshtëm, që është për vitalitetin, imunitetin edhe për përqendrueshmërinë, energjinë dhe komplet imuniteti forcohet. Dhe e rëndësishme është që ushtrimet e frymarrjes të bëhen çdo ditë apo jo? Çdo ditë. Është si karikimi një baterie të makinës. Nëse ne nuk e karikojmë baterinë, kemi lënë makinën disa kohë pa ndezur, ne e dimë që ajo bateri do të vdesin. Është e njëjta gjë kur nuk i japim benzinë makinës ose dizel, e njëjta gjë, ajo makinë nuk do të niset. Efikasiteti më i madh është në natyrë, në ajër të pastër. Ajo do të ishte ideale. Por edhe nëse ti vizualizon natyrën, nëse nuk e ke të mundshme, edhe ajo është një rilidhje, sepse rilidhesh me informacionin e natyrës. Thur, rilidhe me natyrën, rilidhe me informacionin të gjithë pemëve, të gjithë erzave. Erzat ne i pim, me të vërtet në formë qaji, dhe të na bën shumë mirë. Por njerëzit harrojnë që ajo erz ka një informacion. Nëse ti nuk lidhesh, ajo erz bën gjysmë për gjysmë punën, 50%. Nëse ti dëshiron që 100% të funksionojnë tek ti, lidhu me erzën. Po, për sa i takon ushtrimeve të frymarrjes, është një proces që edhe personat cilët vuajnë nga ankthi apo nga çrregullime të tjera, ju këshillohet vazhdimisht ta përdorin këto ushtrime të frymarrjes, sepse furnizohet, po, njerëzit që kanë frikë, që kalojnë atak, paniku, por si duhet të realizohet mirë ushtrimi frymarrjes, pra marrja frymë me hund, dhe nxjerrja më pas me forcë, me gojë, sa sekonda duhet mbajtur, dhe sa rëndësishme është për shembull ky proces për disa organe jetësore. Sepse ato furnizohen më mirë me oksigjen apo jo, dhe le themi furnizimi me oksigjen i bën që të punojnë dhe më mirë apo jo. Unë ja këshilloj në fillim, është një metodë shumë e veçantë, shumë e bukur, që ti sidomos kur ke panik, ke depresion, nuk ndihesh mirë, ose mund të kenë dhe persona që thënë kanë frikë të futëm në ascensor, të fluturojmë me avion, në ambientet e mbyllura. Gjithë këto gjëra që i keni me vetdije janë shumë të kollajta të transformohen nëpërmjet frymarrjes, por edhe vizualizimit. Ti vizualizo dhe bën sikur mund të vësh edhe gishtat. Për shembull, mund të vendosësh një fjali pozitive secilit gisht. E thon gishtit të parë, dashuri i jap zemrës time. Dhe mendja ime tani qetësohet. Merr frymë. E mban. Tani jep dashuri të dytësh. E mban disa sekonda. Nëse e mban 5 sekonda, shumë bukur. Numëron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ti, në atë sa ti të mundesh. Kur thu nuk mundem më, lëshoje dhe shko te gishti i dytë. Jepi gishti i dytë një fjali tjetër. Nëse ke problem me një partner, marrëdhëniet e mia përmirësohen. I dashuri më don, më respekton. Jepi të kundërtën. Marr frymë, e mban disa sekonda. Nëse ke depresion, shko prapë te gishti i tretë dhe thuaj, unë lëshoj çdo temë të vetdashurisë. E dua vetveten, e vlerësoj vetveten time. Dhe nëse kam dëgjuar persona që kanë folur keq për mua, nuk më kanë vlerësuar, çdo fjali që ka ardhur tek unë si informacion, unë e lëshoj. Nuk e mbaj më. Dhe herë marr frymë.
ti bën vetëm të kundërtën e temës tënde. Kretë kollaj. Ti bën afirmime, dhe më thënë fjali pozitive, që janë e kundërta e sëmundjes tënde. E kundërta e emocionit tënd. E kundërta e temës, e sfidës që ke. Ke sfidë me pare. Thuj me kam pare. Paret po më presin. Bankë, konta ime do të mbushet. Do të gjej një punë të mirë. Do të gjej personat e duhur. Që do të ndihmojnë. Do ta bësh disa herë. Manifestoje, pra. Do ta manifestoj. Manifestimi. Pse në disa persona ndodhet për sa persona jo? Është interesant. Disa persona din të vizualizojnë, din të bëjnë me zemër, me shpirt, disa nuk din. Me thonë nuk e dia, besoj se besoj. E para. Së dyti, disa persona kanë, që në fëmijëri, kanë dëgjuar një fjali, ose një setting, i them unë, një besim të gabuar që ka mbytur deri në moshën 20, 30, 50 vjeçare. Unë kam dëgjuar shpesh këtë fjalën gomaric. Ikmoj gomaric, ikmoj budalic. Më thënë, ishin gjithmonë Shkodër, që të shpyti tjetëri gomaric, budalic, idiote. Mi po e kemi këto fjalë në shqiptarët shumë. Kur ti e ke dëgjuar 100 herë atë fjalë, duhet 100 herë ta rikthesh me dashuri, që ose ke dëgjuar 1000 herë, do ta bësh 1000 herë. Se ti e thonë, po pse? Sepse e ke dëgjuar më shpesh. Që ose ti ke thënë vetvetes tënde, ama se nuk di, jo më se kush jam unë, jo se jam femër, meshkujt kanë gjithmonë fat, ato duhet të ecin jetë. Ne femrat, kena ato, dhe më thonë ato besimet e gabuara, në mënyrë të vetëdijshme ose të pavetëdijshme. Që duhet të rikthesh dashuri. Sepse ashtu na janë imponuar nga shoqëria, nga familja. familja. Jo, unë jam e Zoja, unë do t'ja arri. Do ta thosh 100 herë. Deri kur informacione që ti, dhe më thënë e ke mbushur, i themën atë kupën me informacione jo të mira, zbraze më, të mbushet me informacione të mira. Ndoshta nuk mund ta thuash 1000 herë të gjithkohën, e thu 10 herë, e thu 20 herë, 30 herë, deri kur ti thua, po kam filluar të ndryshojnë. Unë kam pas një vajzë që ka lënë punën e saj mbas 16 vite punë, ose 20, nuk jam e sigurt. Të ikësh nga kaq vite punë, që ka qenë, domethënë, në më kryesorët në atë profesion, sepse intuita saj ka thënë, jo, do të bësh diçka tjetër, që nuk është, që është për ty. Dhe më të vërtet ka sukses. Edhe kam marrë tha pjesë në atë seminarin tënd, dhe tha mrapa tha kam manifestuar brenda 1 jave. Më ka ardhur shoqja ime, më ka thënë kam një dhëm shumë të bukur ke dëshirë ta marrësh, që të bëjmë diçka bashkë. Dhe është bërë mësuese pilates. Dhe tani ka shumë sukses, dhe thotë nuk ka më nevojë të shkojë në punë aty dhe ka lënë punën. Super, dhe është ndihet e plotësuar. Kur është era e fundit që i kemi thënë shpirtit ton thije? Se di. Ndoshta bota do ishte më e mirë, më e dashur, më e qetë, më e paqët, nëse njerëzit do të kishin luftra. Nuk do kishte luftra, do të ishin në paqe me veten e tyre dhe do të ishin njerëz më të mirë. Kështu që edhe ne duhet i përqafojmë. Faleminderit Amadea që përmes teje sillim këto evente ose këto trajnime ose mënyra teknika çliruese për të njohur ato që deri tani ndoshta ka qenë i padukshëm dhe i fshehur aty në skuta dhe duke na lënë të kuptojmë që dritëza fshihet brenda nesh. Faleminderit shumë për prezencën tonë dhe si gjithmonë e mirëpritur në Reze Dielli. Ka publicitet, më pas kemi regjistruar një bisedë me Eva Ekonomin për kujdesin e shtëpisë tani në Verë. Ndiqeni.